O që lut në përgjigj mo, e kam feju qikën 18 vjeç. Jam ves pse kam feju 3 në mosh, a është kader. Maj motër, unë po qudita me ty qysh 18 vjetë dhe po doket e re, taman është vajza. Mos e lani vajzat me ju kalu mosha, 18 vjetë dhe taman. Leni ato budalët që të perëndimit, edhe ideologjit e kota ku e lanë vajzën 30 vjetë, 40 vjetë pa martu. Pastaj, këtë problemet vjen mas kësaj gjeje. Le të shkojnë sanët marë, moshën e pubertetit se të fin djali, vajza, fejani, martani, le të bëjnë fmi, le të shtohen, e le të hynë jetës marë, mundën me fmi me kry shkollë, vallahi mundën. Mos t'japin përparësi shkollës ndaj fmive, 18 vjetë taman është motër. Hiq me së bajo është kader, po çdo sen është kader, po çdo sen që ndodhën kader. Para se me ndodhi merë sebepet, e masit ndodhë, masit kryet ma, o kry kader është. Hajtë se kimi e po khejrin kësaj marteset 3 ose fejeset vajzës. Leni si pi ban vajza 25 vjetë, 27 vjetë, pa problem mu martu. Pastaj po i shkojnë prapë edhe lindjet edhe tjerë. Nga në islamin, mërë një mësimet e islamit, leni budallakit e perëndimit.